Cetător të ndëruar, këtu jemi në qytetin e Podujeve, se familia Berisha, e kjo motra jon shpresa Berisha, kjo motra jon jeton me një vajzë jetime, është hera 5 apo hera 6 që pindimojmë i kësaj familjes. Kjo familje ka jetu në përsh Kosovë, vitin e kalumi kimi ndimu me dru dimrit, me pak ushqimore, me veshmatje, nuk kemi ndalë dhe prapë nuk do ndalimi, së here kemi arni ndimu me pak ushqimore, nga motrat, nga Mitrovica, se la tjetojnë në Suedi, dhe nga një vla joni, Irfan Zahiri, kemi janë një ndihmu me pak ushqimore. Kjo motra jon, jetën me qira, na sa që të bisedojnë pika shkurta për halë dhe deset e kësaj familjes. Për shëndetje, motra shpet. Për shëndetje. Motra në veruar në tregon halë dhe deset e juja. Për shëndetje, orgi, veruar për shëndetje ty, dhe që donaturve për shëndetje më shkodit ty, për të më streshtje, nuk është tjera po që nga visiton, e na e s'kjell hash, e na s'kjell duhe, që pas gjëra që kemi kohë në vojë, edhe vitin e kalu, falëndiri shumë për vizitën, që po na e doni, kam në vujtë për tru, për një shporet, për gjëra u shumore, për gjëra. Kalu gjëtë dhe natër, për shko mundësi, më një mu, komunim kom, më kam bësë të badriti, për shpinë, për atë që nërë më më vizitue, e kam ditë për gjendje, jam, jam kumë të gjitha dhona që e kom, te për të harqë, për tru, për gjitha i kohë kërëtori komunës, ja këmë shumë me vito, e të në gjenë e zemë për të mirë, asë njerë të normë më të tua, asë në qyre për që kam nevoj, apo atë që s'ka. Ju e në vetë me këtë vojës, jetime? Po, me këtë vojës e jetime, këto me që ra, të ashtë para shkollurim, të që këtë më bëdu jemë, të që shto. Ju këne jetu në përshë Kosovë? Po, këne jetu në përshë Kosovë, ma arët, punë e qikët, që më kam bëhe pa mërsh në morë. Ku posë mund t'i nga bazu shkollën, më ka do të mërë kohë. Këm bo kërkes për komu për shpi që 3 vjetë që kanë punë për logja që ndërtu të në Podujevë, nga Elbet Noqe. Komuna joni ka zhjedhë familjot e vetë mutra, kushere, doj, tete, shresni, këta i kanë të nga të logja e mundë që ku posë në dojnë. Motër e ndëruar, para kësaj heret kemi pru drudë. Dimre, po, vitin e kalum, keni por të kemi pru në dima regullesht, po, dhe ne pravdo nuk do ndalimi, do t'ju ndimojmi prapë. Falim dire, shumë ashtë Allah ju vej, shola ju shpërbim me të mira ty e donatur, të donatur që ka njëtë e kam pru. A'udhu billahi s-sami'i l-alimi min ash-shaytani r-rajim. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. وقال لهم نبيهم إن